Jemi tani në hapësirën e intervistës së ditës për të diskutuar për ekonomi. Në komunikim të drejtë për drejtë kemi kreun e shoqatës së biznesit të vogël dhe të mesëm në Shqipëri, zotin Albert Nasto. Përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësit ju kem në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Së fundmi keni ngritur apelin se AKU-ja e qytetit të Korçës është një nga institucionet më të korruptuara. Keni bërë një analizë për rishfetet që japin bizneset e ndryshme të vogla dhe të mesme që ofshin tonë qarkun e Korçës. Çfarë ka ndodhur dhe cilat kanë qenë indicjet që ju të bënit këtë raport edhe më pas të pyesit drejt për drejt bizneset për institucionin e autoritetit kombëtar të ushqimit? Faleminderit për pyetjen. Ne si shoqatë e biznesit të vogël dhe të mesme të Shqipërisë, bazën kryesore dhe pikat kryesore të ngritjes së kësaj shoqate kemi mbrojtjen e biznesit. Sidomos mbrojtjen e biznesit nga korrupsioni, nga taksat larta dhe gjithçka që lidhet me biznesin. Por kemi bërë një sondazh në qarkun e Korçës, të cilin do ta vazhdojmë në gjithë qarqet për çështjet të biznesit, sidomos të AKU-s, por dhe çështje tjera, dhe na del që janë pyetur 300 biznese në qarkun e Korçës, të cilat janë supermarkete, janë markete, janë dyqane mishi, mullinj blojtjesh gruri, fura buke, pasticeri, restorante apo kafene, etj. Gjitha që kanë të bëjnë me AKU-n. Dhe në 300 biznese që kemi bërë sondazhin ne, dalin rreth 280 biznese dalin që kanë dhënë një rishfet. Do ta them pak më vonë se ç'i kuptojmë me fjalën rishfet. Gati 176 biznese në qarkun e Korçës kanë dhënë 2 herë rishfet, ndërsa gati 68% kanë dhënë 3 herë rishfet brenda një 6 mujori, që do të thotë rishfet apo korrupsion. Rishfetin e kuptojmë në forma të ndryshme, do të thotë ose lek kesh në dorë, ose mall, ose favore tjera që mundi bësh një inspektori apo një drejtori apo një të punësuar në shtet, që do të thotë rreth 45% është në mall, dhe do të thënë në qoftë se vjen inspektori i tatimeve dhe kërkon 5 kg mish apo 6 kg mish apo 10 kg peshk apo një favor tjetër që ka të lidhje me ai çështën që ai kontrollon, dhe 55% janë që kanë dhënë lek kesh, që do të thotë kanë dhënë nga 200 mijë lek të vjetra deri në 10 milion lek të vjetra. Ky është një konstatim shumë i rëndë, ky është një korrupsion shumë i madh. Ne do ta vazhdojmë këto sondazhe dhe përqarqet e tjera, po themi është alarmant. Është alarmant. Patjetër, janë të drejta gjetjet tuaja zoti Nasto, por pse janë detyruar bizneset të paguajnë këto rishfete? Çfarë nuk kanë zbatuar ata për sigurinë e ushqimit apo të tjera standarde që duhet të mbahen nga institucion, nga biznese të mesme apo të vogla që ofshin këto në këtë qark, dhe që janë detyruar më pas, janë gjetur në shkelje dhe janë detyruar të paguajnë edhe rishfetin? Ka ardhur puna deri atje, sa ne kemi të dhënë shoqat, kemi denoncime të tilla publike që na kanë ardhur në shoqatën tonë, dhe mua personalisht apo dhe shokët e tjerë që drejtojnë shoqatën në rang qarku apo në rang unë siç jam i kryetari shoqatës në rang vendi, që kanë thënë që në qoftë se do gjobiteshe 3 milion lekë të vjetra, këta inspektorët e AKU-s kërkonin 1000 lekë në dorë, 1 milion lekë në dorë të vjetra e donin në dorë. Në qoftë se ti nuk e jep mjek këtë 1 milion brenda aty kontrolli, atëre ose mund të kërkonin, ka pas raste edhe 2 milion, në 3 milion që do vinin gjobën, të vjetra flasim gjithmonë, dhe biznesi deri diku ishte i detyruar nga presioni që t'ia jepte 1 milion lekë në dorë të vjetra. Por janë edhe presioni sepse diku thash, në qoftë se shteti hyn, ne nuk themi për falsifikime të rënda apo për diçka shumë të rënde kundër popullsisë, por ne flasim për presione të tilla shtetërore, institucionale, siç është AKU-ja e Korçës, drejtoria e AKU-s Korçës, e cila bën presione në forma të ndryshme për të bërë korrupsion, që do të thotë nëse nuk ja jep 1 milion lek, atëherë do dënoshe 3 milion lek të vjetra, dhe mbas një javë ose mbas dy javësh ose mbas një muaji kishe prap 3 milion lek të vjetra. Por ishte edhe në një po e themi troç fare, ishe i diskredituar dhe ishe nën lupën e AKU-s në Korçë, e cila jo vetëm AKU-ja në Korçë, sepse ne themi që ky korrupsion është në gjithë Shqipërinë, por ne do ta denancojmë hap pas hapi, qark pas qarku, po e themi gjendja në qarkun e Korçës, e AKU-s e Korçës, e autoritetit kombëtar të ushqimit, që do të thotë drejtoria rajonale, është në delir.
por jo vetëm drejtoria rajonale Korçës është në delir. Ne po themi që dhe ministria ministria e bujqësisë, ministri Blendi Çuçi, por dhe drejtoria e përgjithshme e AKU-s, autoriteti kombëtar i ushqimit do të thotë, ka dalë në delir. Kemi shumë të dhëna që mundi nxjerrë më vonë, të cilët vënë vet inspektorët që vijnë nga Tirana, që vënë për çështje të ndryshme, flenë në hotele, hanë dhe pinë pa dhënë kurfar asnjë lek diku, dalin me ditë të tëra, me javë të tëra, flenë në për hotele, hanë dhe pinë në përbujtina dhe në të tjera, mbushin dhe xhepat me leka dhe largohen nga çështje të ndryshme të Shqipërisë. Ky duhet të jetë një apel, ky duhet të jetë të marrë një fund. Mirë po me këtë marë fund, sepse gjeveria është në delirë, korupcioni është në shkallë maksimale, Europa po fletë, FMN-a po fletë, Banka Botërore po fletë, që korupcioni është një shkatrus kryesor, shkatrusin numër një i ekonomisë dhe i biznesit në Shqipëri. Pra, me anë të televizionit tuaj, ne po bëjmë një denancim të hapur dhe i kërkojmë ministrit Blendi Çuçi, i cili del shpesh edhe në fusha duke kontroluar, duhet të merret me, po i themi pak më troq, zoti ministër mblidh zagarët tënd, në thonjësa. Mblidh zagarët të cilët i ke lëshuar vetëm për lek dhe për asgjë tjetër, vetëm për korrupsion dhe asgjë tjetër, për të goditur në mënyrë selektive kundërshtarin politik, apo kundërshtarin i cili nuk t'jep rishfet. Pra, zoti ministër mblidh qentët të cilët i ke lëshuar vetëm për korrupsion. Koha është, po, ne po shkatrohemi, ne jemi në depresion psikologjik, ekonomik, sepse ju siç e dini po kalojmë dhe një fazë shumë të vështirë me Covidin, por dhe me tërmetin që ndodhi, po sidomos me gjendjen rrezikshme të Covidit-19, i cili biznesi po kalon vështirësi të mëdha dhe këto vështirësi të cilat të korrupsionit nuk na i krijon Covidi, na i krijojnë vetë institucionet shtetërore të cilat funksionojnë si një bandë, në thonjësa, e liqme ven marin, han, pin, mushin, thasët, gjepat me leka dhe largohen nga bizneset tona. Duhet të marë fund ky korupcion galopant. Po e them me gojnë plot, po dëmton, po shkatron psikologikisht dhe po mbyll qindra biznese vetëm se nuk japin rushfet. Por jemi detyruar, janë të detyruar të japin rushfet sepse gjobat janë të majme dhe jo për militantët e tyre, por thjesh për kundishtarin dhe aji që nuk paguan kesh në dorë. Kjo është turshme, kjo është kriminale, po e them trosh që krimi ekonomik i cilin ndodhet në Ministrinë e Brendshme, apo dhe emër drejtorit e qarqeve, të policisë qarqeve, duhet të veproj, aji paguet nga parat e taksa pagusit, e të qytetarit, e biznesit, duhet të dhena ka shumë, arin dheri atjesa një drejtor i AKU-s, i autoritet kombëtar, i një rajoni thot që mua nuk ka shmë bën askush, e ka thënë dhe publikisht në shumë vendet hapra dhe në shumë debate me bizneset, thot unë kam mbrojtje nga lartë, atere mbrojtje nga lartë ne në thot që me ministrin, apo me kryeministrin, nuk e dim, apo me forca teta në qeveri, të cilat ndajnë leket, fitimet, rushvetet, korupcionin me këta drejtorë të tilë dhe politikë, që s'kanë lidhje fare me specialitetin, po e themi, shumë pak njerëz punojnë, njerëz të ndershëm në për këto drejtori, sepse po bëhet një presion i madh, jemi vitin e fundit, gati 6 mujorin e fundit të kësaj qeverie në ikje, këta janë lëshuar fare, pa timon fare dhe pa trena fare. Zotin Asto, nga i morët ju indicjet për zhvillimin e këti sondajë, kanë qënë vetë bizneset që janë drejtuar të kjo? Kanë qënë vetë bizneset dhe kemi dhe video, të cilën do t'i apim. Por ne konstatojmë si shoqatë, ne ngrem zërin ndërmjet jush, ndërmjet medjave që i apin, që kanë demokraci. Për qëfar video bëhet fjallë? Si puna juaj në Shqipërit, flitet ku meren rushfetet dhe mëdhaja. Në qëfar në biznesesh? Në bizneset të ndryshme që kanë të bëjnë me akunë, si fura buke, mullin, apo restorante, apo kafene, apo që kanë të bëjnë me akunë. Mund të identifikojnë inspektorët që janë në këto video? Identifikojnë plësisht dhe ne do të ajapim, por ne po i bëjmë një thirje në fillim, po i bëjmë një thirje ministrit edhe njerë, po e them, ministrit Zoti Çuçi, të mblejë zagarët urgjensisht në të Shqipërinë, se i ka lëshuar
vetëm për rushfye dhe për korrupsion. Por jo vetëm kaq, por është e turshme të flasim, por edhe për goditje politike që po bëjnë pjesë të ndryshme të biznesit, se kanë bindje të djatha, të majta, të qendrës, apo s'kanë bindje fare. Ndërkohë, zotin Asto, dua të ndalim në disa shifrat të sondajit që ju keni bërë, për t'indarë edhe me teleshikuesit tanë, bëhet fjalë për 280 subjekte, të cilët kanë dhënë njëherë brënda 6 muajsh rishpet për inspektorët, 176 subjekte të tjera kanë dhënë 2 rishpet brënda 6 muajve të fundit, 68 subjekte kanë dhënë 3 rishpet brënda 6 muajve të fundit, janë këto të dhënat publikuara nga shoqata e biznesit të vogël dhe të mesëm. Zotin Asto, nga ana tjetër, unë dua t'ju pyes, këta përfaqësues të biznesit, në cilat institucione përveç shoqatës tuaj janë drejtuar për të denoncuar korrupsionin që bëhet edhe marrjen e rishfetit nga inspektorët e AKU-s? Faktikisht kemi lënë inspektorët e tatimeve dhe kemi filluar ashpër me inspektorët e AKU-s. Domethënë janë rregulluar, po e them në shik më popullor, janë rregulluar goxha mirë inspektorët e tatimeve, flas tatimeve qendrore, hetimi tatimore etj etj, dhe AKU-ja është bërë një delezez, është bërë një tmerr, është bërë një tmerr i vërtet për biznesin, sidomos në lidhje me AKU-n, po e them. Këto janë dhëna të sakta, ne kemi denancuar, ne kemi folur dhe shumë biznese kanë hapur çështje penale. Po e themi me AKU-n. Por janë të pafuqishëm, nuk ndjejmë mbështetjen që duhet të ndjenim, sepse një votim monopartiak, po e them pak po futem politik, një votim monopartiak dhe një qeverisje monopartiake, e them drejtën, nuk ka sistem demokratik dhe nuk ka demokraci dhe ne nuk dim ku të ankohemi, jo ne si shoqat, se ne kemi të drejtë të japim kujdoje dhe cili doje, çështje penale, por flasim për persona apo për biznese të veçanta të cilat kanë marrëdhënie me AKU-n apo me drejtorinë e AKU-s apo me inspektorët e AKU-s. Në shart. Po e them, troç fare, po e them që po meren dhe po bëhet një terror i vërtet, krahas gjendjes shumë të keqe që po kalojmë, po kalohet, AKU-ja e Korçës, me që e kemi sondajin e parë që po bëjmë, del një institucion shtetëror mi korruptuar në rajon, do më thënë, në qarkun e Korçës. Nga nga tjetër, zotin Asto, bizneset, a kanë besim të flasin, të tregojnë për rastet, nëse do të ketë një hetim për këtë çështje, a do të ofrojnë ata të gjithë eksperiencën e tyre me inspektorët e AKU-s, çfarë ka ndodhur, si është marrë rishfeti dhe cilat kanë qenë shkeljet e tyre në raste, nëse ka pasur? Ka pasur, ne kemi donancime nga antarë shoqatës, po edhe nga ju antarë, të cilët nuk pavarësisht se ne jemi shoqatë shumë e madhe, gati 22.000 antarë në gjithë Shqipërinë, jemi shtrirë në çdo cep të Shqipërisë, por prapë janë të frikësuar. Kjo qeveri, po e themi, shkoqur fare, është bërë barbare në qofë se ti denancon diçka, kjo nesër të vjen dhe mund të shkatroj në emër të ligjit, e kupton? Bandë hajdutësh dhe kriminelësh të cilët gjobitin në emër të ligjit. Ju po shikoni ç'po bëhet me mediat, ju po shikoni ç'po bëhet me bizneset që janë të djathta apo të majta apo të qendrës, ju po shikoni ç'po bëhet me bizneset që nuk janë të korruptuar dhe nuk japin rishfet. Ne po shkojmë, ne jemi në një umner tani, jemi në një umner të madhe, por që të dalim nga kjo umner dhe nga ky korrupsion kaq i madh, i cili nuk na favorizon si biznes dhe si ekonomi tregu të bashkohemi Evropës apo Bashkimit Evropian. Si që thamë, një ndër çështjet kryesore që kërkon Bashkimi Evropian është sot luftën dhe Shtetet Bashkuara, sidomos Departamenti Amerikan i Shtetit, është luftë ndaj korrupsionit, i cili është numri 1 i shkatrimit të këtij vendi, ekonomisë të këtij vendi. Që do të thotë, i gjithë ky korrupsion dikush e mbron, dikush e quan të ligjshëm, dhe këtë që mbron dhe quan të ligjshëm është vetë qeveria, e cila nuk e lufton, por del vetëm me demagogji, me fjalë boshe, me argumenta që janë në fakt dhe quajnë si një çështje shumë të thjeshtë korrupsionin këtë qeveri. Por duket sikur ka një tjetër sfidë, zotin Asto, biznesi, qoftë ky i vogël i mesëm apo edhe biznesi i madh në Shqipëri. Situata me pandeminë COVID-19 është paralajmëruar nga drejtoritë apo ministritë kryesore në vend se mund të ketë në muajin shtator një kufizim të masave të orareve, ende asgjë konkrete, por ka pasur paralajmërime her pas here për zbatimin e protokolleve anti-COVID, masat e sigurisë dhe gjithçka tjetër për të mos pasur kufizime të tjera.
Çfarë do të thoshte për biznesin e vogël dhe të mesëm nëse do të ketë kufizim të orareve të aktivitetit të tyre apo kufizim televizjes së qytetarëve? Unë do flas me shifra pak këtu. Jemi vendi Shqipëria, vendi ynë. Dhe kjo qeveri, me nkrye Zotin Edi Rama, është vendi i parë në rajon dhe Evropë që nuk ka dhe ndima, jo që ka dhe ndima. Ose po e quaj, më falni, po e quaj vendin e fundit në rajon dhe Evropë i cili ka ndimuar biznesin, si që quan kryeministri pagën e luftës. Janë dhe 98 milion euro për biznesin dhe të punësuajt në biznesin. Është një shifër, e kemi thënë, po e themi dhe vazhdojmë të themi, qesharake, përbusëse, ignorante për ne, na ignoron, ignoron biznesin, ignoron ekonomin, e cila nuk ndikon aspak, nuk ka ndikuar aspak në ndim ndaj biznesit dhe në të punësuarit. Po e them, taksat lokale nuk është shequr asnjë taks. Asnjë taks dhe tarif lokale. Por për kundrazi, i gjithë biznesi po paguan dhe gjobat për mos pagimin në kohë të taksave. Që duhet këshillat bashkiak dhe bashkit duhet urgjensisht të ishin të lira dhe të pavarur për të ndërmarë vetë inisiativa për heqjen e taksave lokale. Asë një qytet, sot, përveç në një demagogji që është bërë, nuk ka hequr asë një loj takse dhe asë një loj shërbimi për biznesin. Atëre, dhe qeveria ka hedhur në treg, e ka dhenë biznesit sot gati 98 milion euro, to janë të dhenë nga një stati, nuk po flasë në emrin me shifra koti, këto jeshtë referuar dhe kryetari opozitës, por dhe ne kemi dhenë nga një stati 98 milion euro për të darë nga kjo gjendje, ka që vështirë dhe në zgjate ka që të madhe për Shqipërinë, për biznesin shqiptar, është qesharak, është talës, është së të themun që nuk ndikon asë pak. Për kundra që, ja që kemi vëndet Kosova, si Kosova, një vëndiri, si Macedonia Veriut, kemi vëndet Greqinë e Italinë. Mua mardi një mikë të ditë nga Britania e Madhe. A i ka një biznes të vogël lavash. Dhe më tha, e pyeta, për 6 javë mbyllje aktiviteti, qeveria britanike i kishte dhënë 10.000 pound. Nuk po flasim për qishra në hellë, që Shqipëria dhe kryeministri ynë dhe qeveria jonë të na jepte diçka që nuk na takonte. Por t'i japësh 400.000 lekë vjetra, 3 muaj të mbyllur dhe një kohë dhe masat më agresive në Evropë që bëri kjo qeveri, kjo thash është e qëllimshme për të shkatruar biznesin dhe vëmë atje në politik prapë që në qofë se në qeveri do të shkatroj biznesin, do të shkatroj pjesën vitale të këti vendi, të punësuarit të nxjerë pa punë, kur janë rreth 350.000 të punësuar të këtë biznesi vogërë, ishin se tashin nuk janë me, nuk janë paguar asë gjysmit e tyre, nuk e kam marat të pagën e luftës, si sot kryeministri, por dhe bizneset, asë gjysma nuk ka marë pagën e luftër për arsye të ndryshme që qeveria i di vetë vetëm për mos i dhenë paga. Kjo do të thotë që ta shkatrosh vetë me dashje biznesin e vogël dhe të mesëm, që këto shërbime ndofta, po e them se kjo qeveri është e oligarkëve, të jemi të qartë, atëre gjithë shërbime të këti vendi, të këti biznesi, ti marë oligarkët 4 a 5 me lidhje apo të dukshme dhe të padukshme me kryeministrin apo me qeverinë shqiptare, kjo është e patolerueshme. Po kjo është gjendja. Në qoftë se qeveria do dhe donte të ndihmonte biznesin, atëre duhet të ndihmonte, duhet të krijonte një paketë të tretë e cila të ndihmonte urgjensisht biznesin. Dhe po ja drejtojmë ndërmjet televizionit tuaj dhe kryeministrit këtë sugjerim. Urgjent ndim, le taksat lokale që nuk i hoqi, po t'japë ndim financiare që biznesi të dalë nga kësë situatë. Mos arrojmë, edhe sot kemi të dhena që rreth 30% e biznesit që është në Shqipëri ka falimentuar. 30% sot ka falimentuar dhe po falimenton, media t'i shikoni, ne do fillojmë fushatën në çdo cep të Shqipërisë, se dyqanet të cilat shiten totalisht, dyqanet që mbeten rrugve, dyqanet që kanë detyrime të paguar, dyqanet që janë me qira, dhe këtu po e them me sinqeritetin tim më të madh, që kjo i bën keq ekonomisë, kjo i bën keq biznesit, familjeve tona, të punësuarve në ne, po i bën keq edhe pronarve, sepse ne 60% e biznesit në Shqipëri ka marrë ambjente me qira,
Dhe këto ambiente me qira do dalin jashtë funksioni dhe pronarët e tyre të cilët ushqeshin me këto paga që ne ju jepnim pronarëve për çështjen e marrme e qiras. Atëre tu do mbetet do jetë një krizë e madhe totale dhe është tash ka filluar kriza totale e madhe e paimagjinueshme e cila do të jap frytet e saj 6 mujorin më falni në fund të vitit. Por mos harrojmë në qofë se qeveria mendon që ta mbyllë përsëri situatën, ta bëj prap situatën si në tremujorin në mars deri në fund të tremujorve që na la të mbyllur me masa represive, ne po e themi, dhe nuk ndihmovi biznesin, ne po themi, në qofë se qeveria shqiptare nuk jep ndihmë për atë që murdhëron me anë të ligjit që unë të mbyllë subjektin, ne nuk do t'i mbyllim. Pik. Ne nuk do pranojmë mbyllje biznesesh në qovë se qeveria shqiptare nuk ka një plan konkret sa do t'a ndimoj biznesin dhe me se do t'a ndimoj biznesin. Mesazhi juaj është i qartë, t'a mbyllim e këtë thirrje falskeni ndaj qeveris, po? Po, kjo është thirrje shumë e drejtë dhe shumë e saktë. Në qovë se kjo qeveri e do biznesin, e do qytetarin, e do ekonomin, do që ky vend të ecë. Ndryshe, kjo qeveri është një qeveri anti-biznes, se ka qenë dhe vazhdon të jetë, dhe anti-qytetar. Pra, mesazhi im i fundit të është që kryeministri duhet bëjë dorën në zemër jo për sadaka, jo për mëshirë. Ne nuk jemi në mëshirë në fatit, po duhet të bëjë detyrën dhe të kthej ka 30 vite që paguajmë taksa, dikush 30, dikush ka 10 vjetë, 20 vjetë, që paguajmë gjithçka për këtë shtet, për këtë bashki, për pushtetin lokal, pushtetin qendror, dhe ai është i detyruar në qoftë se mua më mbyll, të më dëmë shpërblej me gjithçka. Atëherë, ky është mesazhi që ne, në qoftë se nuk shikojmë një plan konkret, të cilin do t'ja sugjerojmë këto ditë qeverisë, me pikat tona, siç ja sugjeruam më përpara, ne nuk do t'i bindemi ligjit. Pik. Mbaroj. Është e qartë. Faleminderit shumë për komunikimin edhe të gjitha informacionet që keni ndarë me ne. Faleminderit për mundësinë që na jepni dhe neve si grup interesi, televizionit tuaj, stafit tuaj, ju falenderoj shumë. Kënaqësi.